Kush një njeri i paaftë me kriju bashkëpunim në mirëbesim, që i ka onë Gjykata Kushtetuese tri herë resht. Zgërdhinu ju, sa doni. S'ka problem, vjen edhe një ditë vjen kur s'do t'jetë Albin Kurti. E atëherë kemi qenë prapë në panel. Po, mo, Bashkë. po. Hiç s'ka problem. Pa diskutim, pa diskutim. Vazhdojmë Pa tutje na. ngarkesa, pa Shteti Kosovës, shiko, unë jam qash po nina, tash unë jam të fol, më fal ti. Shteti Kosovës po funksionon, se po funksionon sistemi dhe unë po nina sonte krenar me gjykatën me të gjitha nivelet e gjyqësisë, deri në kushtetuese, që kanë dhonë gra dhe burra me kredibilitet, kanë dhonë gjithçka për vete me mbrojt që të Republikë gjaku. S'janë relevant son të Matoshi pse po më flet për ta. Jam i të vërtetë për Shërbimi, qeverinë. do më thonë, mekanizmat e sigurisë. Se ka nevojë Do më më thonë, shpreh. bravo. Kanë pas probleme, i ka qu me i përdor disa herë politikisht. Policia e Kosovës i kanë mbrojt, më fal tash të këtu aty. Më fal, që unë jam të fol. I kanë mbrojt drejtat e njeriut në mënyrë maksimale, i kanë optimizu, sepse janë gra dhe burra që i ka kriju lufta çlirimtare. E si keni kriju ju. Sistemi i Republikës Kosovës nuk bjen. Këtë e keni. Po Këtë të se e na keni. deshtëm kem na kundër sistemit të Republikës. Nuk vjen Republika. Që që keni mësy, Arben Ahmeti ju ka thonë no. Po Kurti gjithmonë nuk ka kundër kësaj Republike. Kësaj Republike, Më po s'kem nevojë E ju keni hesh. Pra, kundërshtuesi i pavarësisë, kundërshtuesi i Pakistanit sot, anti-amerikani ka dështu sot. Po. Kjo është një gëzim për popullin e Kosovës. Kjo është fest kombëtare që ka dështu qeveria Kurtit zerra. Pse Po, s'ke jo, shku? është evidente ajo. Është evidente ajo, zoti. Ai nxjerrim pak dy qeverit Kurti. Hajde. Kurtin Po, dy qeveri aktual Kurti, Kurti dhe Zerra Kurtin dhe Kurti gjyq. Kurtin që sot e.